Përshëndetje dhe selam aleikum. Në këtë video do të flasim rreth atyre të cilët nuk besojnë pra në ringjallje. Kjo video ka të bëjë shumë me gjumin, vdekjen dhe ringjalljen. Pra është një meditim rreth krijimtarisë tonë, nëse do ta përmbledhim në këtë formë. Nëse shikojmë veten tonë, brenda 365 ditëve, pra njeriu minimalisht fle një herë në ditë. Pra qoftë nga nata deri në ditë ose dita natë në varësi të punës. Përderisa 365 herë, pra brenda vitit, pra njeriu ngryset, pra fle gjumë dhe gëdhiet edhe zgjohet, atëherë shpirti i tij del nga trupi. Pra që do të thotë Allahu i Madhërisëm pra ja kthen shpirtin në trup dhe ai pra merr një formë ringjallje përsëri. Dhe jo vetëm atë ringjalljen madhështore në ditën e gjykimit që do të japim llogari, por këto janë ringjallje të vazhdueshme për ta kuptuar njeriu se sa madhështor është Allahu pra dhe është krijuesi më i mirë. Do të shikojmë një analizë me ajetet kuranore dhe me një hadith profetit sallallahu alaihi wasallam dhe shpresojmë që ky të jetë një meditim pra i arsyeshëm për ata të cilët duan të kuptojnë. Bismillahirrahmanirrahim. Në surën Az-Zumar, ajeti 42, Allah i Madhërisëm thot: Allahu a merr shpirtrat robërve kur u vjen çasti i vdekjes, dhe po kështu edhe atyre që janë në gjumë e nuk kanë vdekur. Shpirtrat e atyre që është saktuar vdekja i mban, pra nuk i kthen, ndërsa shpirtrat e të tjerëve që nuk është saktuar vdekja i le të kthehen deri në afatin e caktuar. Vërtet në këto çështje ka argumente për ata që mendojnë. Në shpjegimin e Sheikh Abdulrahman Es-Sadit, Allahu e mëshiroft, thot: Allahu a merr shpirtrat e robërve kur vjen çasti i vdekjes. Pra në pjesën e këtij ajeti, që do të thotë kjo është vdekja e madhe që e largon njeriu nga kjo jetë, siç thotë edhe në surën Sejdë. Thuaj, ka për t'ju marrë shpirtrat me leku i vdekjes që është saktuar për ju. E pastaj te Zoti juaj do të ktheheni të gjithë për gjykim dhe shpërblimin me drejtësi. Vazhdimi i ajetës surës Zumar, që këtu është dhe pika jon që na intereson. Dhe po kështu edhe atyre që janë në gjumë e nuk kanë vdekur, pra që u merr shpirtrat. Që do të thotë, shpirtrat e atyre që është saktuar vdekja i mban, pra dhe nuk i kthen, ndërsa shpirtrat e të tjerëve që nuk është saktuar vdekja i le të kthehen deri në afatin e caktuar. Kështu Allahu i lartësuar i mban ata shpirtra që ka vendosur të kalojnë në ahiret dhe i lëshon disa të tjerë që të vazhdojnë jetën në këtë botë deri në afatin e caktuar. Ai le të vazhdojnë jetën për të marrë pra të plot riskun e tyre këtu në dynja derisa të përfundojë koha e tyre. Vërtet në këto çështje ka argumente për ata që mendojnë. Pra thot vazhdimi i ajetit, Allahu i Madhërisëm thot në të: Domethënë, për ata njerëz që mendojnë për pushtetin e tij të plot subhanahu wa taala, pra për të ringjallur të vdekurit, pasi të largohen nga kjo jetë. Kjo tregon se shpirti është diçka që qëndron vet dhe që është përmbajtja e tij pra e ndryshme nga ajo e trupit. Pra shpirti është i krijuar nga Zoti dhe nën pushtetin e tij. Është ai thot që vepron në të gjatë jetës, gjatë gjumit të njeriut. Shpirti është diçka pra nga Allahu i Madhërisëm dhe Allahu e merr dhe e ngre dhe e lëshon ose e nxjerr nga trupi i njeriut. Shpirtrat e të gjallëve pra dhe të vdekurve takohen në jetën e berzahut, pra në jetën e varrit, dhe të bëhen bashkë dhe komunikojnë. Allah i lartësuar i lëshon dhe i kthen mbrap shpirtrat e të gjallëve dhe nuk i kthen ata që e ka vendosur pra të vdesin, pra për të vdekur. Siç kemi parë ne njerëzit që thonë pra fola me filanin, pra edhe pse është nga çështjet e gajbit. Po ashtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Gjumi është vëllai i vdekjes dhe banorët e xhenetit nuk flen. Dietari i madh Sheikh Uthejmini, Allah mëshiroft, kur e ka shpjeguar pra këtë hadith dhe shpërbleft me xhenetet e tij të larta, thotë: Prandaj banorët e xhenetit nuk flenë, sepse jeta e tyre është e përsosur. Dhe se gjumi thot në xhenet ja largon atyre një kohë pra pa u gëzuar, pa u lumturuar dhe pa shijuar kënaqësitë e tij, pra të xhenetit. Gëzimi në të është i përhershëm, ndërsa gjumi është vdekja e vogël dhe në xhenet pra nuk ka vdekje. Pra siç e pam, gjumi pra është vdekje e vogël, pra e cila ka ndikimin që shpirti largohet, i merr Zoti i botrave, i kthen përsëri. Por çfarë ndodh nëse ty ta marr Allahu shpirtin dhe nuk ta kthen përsëri, atëherë do të thotë që ti ke vdekur. Kështu që përderisa ta ka kthyer, pra duhet të jesh mirënjohës dhe kët duhet ta llogarisësh veten tënde pra në këtë kategori. Pra 365 ditët e vitit, sikur një nga ato ditë ta kishte marrë Allahu shpirtin,
ti nuk do të ekzistoje 364 ditët e tjera. Pra, 365 herë ke një formë ringjallje. Por, brenda një viti, nëse llogarit gjithë jetën tënde, atëherë bëj llogarinë vetë se sa herë Allahu të ka ringjallur dhe të ka mundësuar të shijosh mirësitë e kësaj dynjaje. E lere me që në botën tjetër, pra, nuk ka me gjumë, por ka vetëm mirësi, të cilat nuk pengohen, pra, nga vdekja e vogël, ashtu quajtur e gjumi. Po e mbyll me dy ajete madhështore. Allahu i Madhërisëm në surën Nahl thot: Allahu ju nxorri nga barqet e nënave tuaja, pra si foshnjë, dhe ju nuk dinit asgjë. Ai ju dha të dëgjuarit, të parët, pra të shikuarit, edhe zemrat që të jeni falënderues. Bëja pak vetes tënde pyetje. Ai që të ka dhënë shikimin, dëgjimin edhe zemrën, sa po e falenderon për 365 ringjallje për një vit? Por nëse llogaritat ringjalljen dhe ndaj bashkëshortes tënde, shtohet 2 fishi falenderimit, 2 fishi mirësive, po ndaj nënës edhe babës tënd, po ndaj vëllezërve dhe motrave, po ndaj fëmijëve të tu që i ke pjesën e zemrës tënde, akoma nuk beson në ringjallje? Akoma të duket e vështirë ringjallja? Apo të duket Zoti i pamundur për me e bërë ringjalljen, ndërkohë që të ka krijuar pa ekzistuar fare, pra nga hiçi, të ka formuar, të ka sjellë në jetë edhe të ka dhënë shpirtin. Dhe në surën El-Bekare, ajeti 28, Allahu i Madhërisëm thot, dhe po e mbyllim me këtë ajet, pra, si e mohoni Allahun kur e dini se ju ishit të vdekur, e ai ju dha jetën. Pastaj ai ju bën të vdisni, e pastaj ju ringjall përsëri. E më pas, përfundimisht, tek ai do të ktheheni. Pra si e mohon ti atë Zot ndërkohë që e di që ke qenë i vdekur, sepse s'ke qenë as në barkun e nënës si fillim. Pra askund nuk e qenë. Ke qenë i fshirë nga gjendja civile, nuk e ekzistu. Pastaj ai të formoi, të ka dhënë jetën. Pastaj të bën të vdesësh, pra, si në gjendjen e gjumit, po ashtu kur të vdesësh, pra totalisht do të hysh në varr. Dhe ai do të ringjalli përsëri, dhe pastaj përfundimisht tek ai do të kthehesh. Pra janë të shumë të mirësitë e Allahut, dhe në surën Ar-Rahman, Allahu i Madhërisëm di 20 herë e përmend, edhe pse në suret e tjera ka ajete të ngjashme, dhe thot: e cilën të mirë të Zotit tuaj po mohoni, e cilën të mirë të Zotit tuaj po e mohoni, o ju njerëz dhe ju xhin, pra të dyja palët, jo vetëm njerëzit. Kështu që falenderoj Allahun, ktheu besimit, ktheu udhëzimit, ktheu bindjes dhe nështrimit ndaj tij. Dhe të dini diçka, se ai i cili nënshtrohet Allahut, ai është robi i cili është i lirë absolut, ndërsa ai i cili ja kthen shpinën udhëzimit, ai është skllav i epshave të veta, i tekave të tij dhe i dëshirave të tij të kota, të cilat e çojnë në dalalet, në humbje dhe lajthitje. Lusë Allahun e Madhërisëm dhe shpresoj që të bëj dobi ky mesazh, të arrim kënaqësinë e tij. Shpërndajni me të tjerët nëse keni dëshirë, sipas mundësisë dhe kohës, që të përfitojnë edhe të tjerët, dhe Zoti i Madhërisëm të na bëjë sebeb për udhëzimin e të afërme dhe të familjeve tona, dhe të meditojmë në ajetet e të Madhërismit subhanahu wa taala, dhe të përcjellim mesazhet pozitive tek njerëzit. Allahu ju ruaj gjithëve dhe u gdhifshi gjithë shëndoshë mirë në të gjitha ringjalljet derisa të arrijmë tek ajo përfundimtarja ku nuk ekziston më vllai i vdekjes. Assalamu alaikum wa rahmatullah.